Falëndrimi dhe lutërimet i takojnë vetëm Zotit të Madhërisht, atë e falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihem dhe falje kërkojmë. Përshëndetjet tona më të sinqerta ja dedikojmë njeriu më të zgjedhur në mesin e njerëzimit, kandilit ndriçues ndërmes kontinenteve, Muhammedit alayhissalam. Mëshira Allahut dhe bekimi i tij qoftë mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij, gjeneratën më të mirë që ka pa fytyra e tokës, dhe mbi të gjitha ata të cilët e pasojnë në rrugën e Allahut dhe të dërguarit e tij deri në ditën e kataklizmës. Të nderuar xhamatli, të nderuar vëllezër, të respektuar dhe të nderuar të rinj, ligjërata e parë e muajit të shkurt me temën Buzëqeshja në konceptin kuranor dhe thënjet e pejgamberit alayhissalam. Do ta keni të qartë që buzëqeshja është virtyti që ka qenë prezant tek të gjithë pejgamberët. Dhe pejgamberët kush janë? Janë të zgjedhurit njerëzit më të mirë në mesin e krijesave, pa asnjë diskutim. Dhe i dërguari Allahut është vula të gjithë pejgamberëve, edhe ai ka qenë i tillë i cili ka qenë vazhdimisht i buzëqeshur. Buzëqeshja është përmendur në Kur'an më shumë se 2-3 citate kuranore drejt për së drejti, kurse në mënyrë alegorike është përdorur më 10 citate kuranore. Për shembull, tek Sulejmani alayhi salam, është një prej të dërguarve që krijuesi i madhërisht e ka dalluar nga të dërguarit tjerë, ja ka dhënë dot një specifik që i ka kuptuar botën apo gjuhën e shpendëve dhe të shtazëve. Ka qenë dot i dërguar që nuk e kanë pas të dërguar tjerë. Në një udhtim të tij, në ushtrinë e tij madhështore, dhe kjo ngjarje përshkruhet në kapitullin 9. Në momentin kur arrin në një lugin, e ndëgjon dot një z, që s'është e ndëgjon dot një dialog të bukur, dhe që këtë dialog pasandej do të ne pëmundohme do të më futot në atë që po dëshërojmë do të përtejmë që e kemi. Qalet në mletun, ka thënë, pra këto të ka qenë do të në gjinin fëmërore, ka thënë me ligonja, bubreci, ja e ju hen nëmëll, o ju bubreca, o dëkullu me se e kinë kumë, fotuni apo hëni në vendbanimet e juaja, la jahtimen në kumë Sulejman, o gjënuduhu, që të mos ju ndrydh, që të mos ju të coptoj, Sulejmani a.s. dhe ushtria e ti, uhum la jashfarun, e që ata nuk e ndjenë këte. Qështë, do të shqeqo, këtë statë kuranor do të ka do të shumë dhe më thënje. Edhe është mrekullim prej mrekullive, apo është citat kuranor që i paraprin shkencës 14 shekuj e më shumë. Aje që përna intereson që në pas kësaj që ndëgjën Sulejmani a.s. të besëme ta hikem min kollihe, të besëm i bjën do që në busqesh, do të pasë, do të besëm e të hike, do të ka busqesh, aqë ka busqesh, so që edhe ka qesh, prej kujt, prej fjallet e saja. Ka busqesh, prej fjallet e saja. Êshtë një stan tjetër kur anorë ku thotë kryu si madrishu, o e në u, e do hake, o e do ke, dhe aji është i vetmi i cili e bën njeri unë për të sheshur dhe për të shajtur. Këto do të rralisht do të super se të dëshërën do të kryu si madhështë mja përdo me dhije do të njërzime që nuk ka do të busësheshje franceze ose busësheshje evropiane, lindore, këto një busësheshje është që Zoti madhështë e ka instalu të kryesa njeri o edhe ke dhe me të shajt edhe e shajtja është e tilë. Shqo, i dërguri Allahot, kur është lavdruar në Kur'anin famë madhë, si është lavdruar, qka va mërmendje? është lavdruar se i përket namazit, adhurimin që ka bërë i dërguri Allahot, së mundët me përzërit asë kush. Ka qenë do një prej adhuruzve që i ka pahnit të shokët e ti në të njëtë nko edhe Aishën dhe bashkëshorët të tjera. Mirë, po si e ka lavdruar? E ka lavdruar do të pak që ndoshtë do të këtë fenomen është duke munguar.
وإنك لعلى خلق عظيم. وكذا شو تي او محمد يدود متفرتات نقادن متنار تمرالت نقادن متنار تمرالت چه دفت تمرالت سو سلطة پیز انیریو تمرالشن ای اشت فتیر خابر اشت ای چلتر اشت ای بسیشر فشدیمشت. Mirë, si ka qenë do t'i dërguri Allah? Këta e përshkrimi do të shumë hadithes, edhe shumë do të përshkrimi të shokve dhe të ajshes edhe shumë. Mirë, për i malë do t'një dhe së ti. Ka qenë do t'me emrin Abdullah ibn el-Harith. Tho të kështu, ma o ejtu, e hadhen, e këthar o të besumën minë rësullinë. Nuk kam parë njëri i cili ka qenë në i busqeshur sësa vetë Muhammedi a.s. Ka pas mundësi të më parë njëri do më të busqeshur sësa vetë Muhammedi a.s. Kurse Gjeribu në Abdullah të kështu, prej momentit që e kanë pranu Islamin, sa herë që e kanë takuar të dërgurin Allah, vazhdimisht të besën, vazhdimisht të busqesh. Në mënyrë të vazhdueshme, busqeshja është një prej virtyteve të pejgamberëve dhe të njerëzve të mirë. Ai i cili nuk ka busqeshje, automatikisht dietarët kanë ashtu do tri pyetje. Ose është i prekur nga mendjemallësia, smundje shkatruese e zemrës, ose është ziliçar, ose ka komplekse. Nëse do ti do të takon do një shok, e takon do i takon prindrit, e takon bashortën, fëmijët, njerëzën përgjithësimi, edhe nuk busqesh fytyra jote, di që do një njërën për këtyre tri gjërave. Pse? Për arsye se do të kriju si madhështë më ka dëshiruar që njëri unë ta kriju do të kresen shumë, do të kresen më komplekse, edhe në me natërshmëri të pastër, a i do atë më busqesh. Ka thënë e dërguri Allah, të besë së muke, fi o që hi e dhejte, letë së ata. Do të busqeshëri tëndë, drejtuar vëmallë tëndë, është lëmosh, është sadaka. Qa do të të sadaka? Sadaka do të ne do të kuptim shumë ngosht. I dërguri Allah me këtë hadith dhe me hadith e tjera, e ka thy këtë po të kuptim. Sadakaja do të nuk është vetëm çështje materiale. Jo do të nga njerë do të sadakaja do të është shumë më dhe madhe të zotë i madhështë, nëse sot do të aje që ipët nga pasuria jote, që ta ka dhuruar do të zotë i madhështë. Sadaka do të thotë që unë nga pasuria ime, ne kuptim do të qështu ngosht. E kuptim që unë nga pasuria ime, aji i cili ka nevoj, aji i cili ka nevoj, i aja. Edhe do të momenti kur ti do t'jetë do të pasuri dikuj, qëfar, si logaritësht e kaj? Ti logaritësht duja për të mkas? Jo, ti bësht i dashër në zemrën e ti. Ka mësi do të njeri do të me qenë do t'i shëmduar. Ka mësi do të njeri do të me qenë shumë cilësi të qia. Nëse do të një personit i siguron shtëpi, nëse një personit për çdo muaj jetë do të një rogë do të hyrnë, a i shkrihet kur ta shef. Do të me plët kuptimin e fjallës do të shkrihet nga dashuria që po do të pse, përshka këtë bujaris, kush e donë kooperacin? Kush e donë kooperacin? Masë pare do të kryu se e donë kooperacin, asë njëherë, me lajket, asë njëherë, asë mund dhe asë ti. Do të kooperacin nuk e donë. Unë që po të du të me thonë do të këtë është qërë, aspekt të vërëndimit që janë bërë që njeriu, kresa njeri, e si do mos kohën e materializmit për imi duke e tuar do të tash, nuk ka nevoj do të sa ka nevoj do të për busqeshjen tënde. Sepse do të momentin kur ti do të i busqesh shokët tënde, momentin kur ti i busqesh pashortës tënde, momentin kur ti i busqesh fëmijëve tu, automatikisht ai do të e formon njërë instinktive se do ti janë dëshëron të mirën. Ti do të në zëmën ti, në zëmën e ti, në zëmën tënde, nuk jetë duke bërë do një komplot për të, ose do të nuk ketë do një paradjukim nda i ti. Për këtë arsivit, dërguri Allah të dhe është njërë të prejme, do të gjdo njëri për ju është duhet me dhëndë të sadaka. Shë njërë shumë që të dhe që me, gjdo njëri për ju është duhet me dhëndë të sadaka. I varëfëri, miskini, a ka mundësi do të me dhëndë të njërë sadaka do së hejë për këtë anës materiale? Përse i që është një? Përse i se do të për njërë sadaka do është me që një pasër? A kemi mundësi të jemi të gjithë të pasër? Jo. A kemi mundësi që të gjithë të dhëndë të sadaka? Kemi mundësi, cilë është ajo? Është fëtyra e qenërë. Apo busqeshjeve. Në këtë aspekt dhe i dërguri Allah që të busqeshurit
e fytyrës tënde para vllaut tënd është sadaka. Buzëqeshje si buzëqeshje, virtyt i lart, virtyt i lart është duhet shumë dimensional. Ka do të dobi shëndetësore, ka do të dobi shpirtërore, ka do të dobi psiqike, ka do të dobi do të për botën tjetër. Çfarë do të na aspektin shëndetësor? Nëse episkopi do të një anaton edhe i themi se kur njeriu dëshiron për të buzëqeshur, sa muskuj në fytyrën e tij inovitet me fut funksion, përgjithë të shkon 14, jo më shumë. Kur unë buzëqesh edhe ti buzëqesh, i fut funksion 14 muskuj. Kurse në momentin kur njeriu mbrohet, kur njeriu do të bëhet i zyrt në fytyrën e tij, automatikisht i përdor 70 muskuj. Edhe në pas këti aspekt dhët njeriu i cili është i buzëqeshur, përveç se ka shëndet më të mirë, a i do të është edhe më njeri. Do të plakja është shumë e theksume do të tek a i cili është i mëronër. A i cili buzëqesh, qarkullimi i qakut i përnë do të shumë mirë. A i cili do të buzëqesh, imuniteti që e pushtarët në trupin e njeriu do të forcohë. A i cili do të buzëqesh, ndihë do të i lumëtër. Përse që të se përket lumëturis, definicion i lumëturis, njëri prej definicion do të më të theksume është lumëturia është do mendime kreative, pozitive që njeriu i formon në mendjen e tij. Momentin ku njeriu do të fut mendjen e tij, mendime do të pozitive, automatikisht truri i tij i obligon muskujt të fytyrës që do të më buzëqesh, ose më po do të jetë do të me harje do të me pozitivitet. Dhe momentin kur do të njeriu do të buzëqesh, njeriu kur është i buzëqesh, do është i rehatshëm, truri do të liron do disa janë disa hormone, janë specifikuar vetëm për lumturi. Që do t'i tajit në mendje disa të gjëra klinike dhe njeriu i bëz i jetë do t'i lumëturi. Kishtë në aspektin shëndetësor, në aspektin do t'shpirtëror, që do t'. Ti do t'e ki për obligim do t'me i pasu do t'pej nga mërë, në përgjësi. Por e ki për obligim njërë do t'me specifike Muhammedin a.s. A mund të shmezhej do t'njeri do t'me t'buzëqeshe se Muhammedin së mund të shmezhej. Atëherë do t'i e ki për obligim do t'me buzëqesh. Mirë, cila është buzëqeshja më madhështorë që njeri do t'me njëherë? Shlo, buzëqeshja më e mirë, më madhështore që të bën njeri ju është kur të atakojt me lekun e vdekis. Një djetarë ka thurë, bukur, mirë dhe rëjetëshme. Ka thëmë shlo, qdo njeri prej nesh kur të vim në këtë botë, qajnë. Qdo njeri prej nesh kur të linë, qajnë. Ata që janë për rrëth ti, qeshin. Nëna, edhe pse lëton, janë lëtim të qeshjes, janë lëtim të gëzimit. Edhe këtë djetarë të kështë fokusohu, mundohu, që kur dalesh nga kjo botë, ti të buzëqeshësh, të qeshësh, edhe të tjerën të qajnë. Jo, qdo kush mundet më buzëqesh, do të në agonin e vdekjes. Qdo kush mundet më buzëqesh në agonin e vdekjes. Zoti i madhesh më dhe për atyri që buzëqesh mje. Në aspektin material do të qka, është një thënë edhe shumë kineze, shumë rëndësishme, aji cili nuk ka ardhë të buzëqeshjes nuk dohet me hap do një biznes, sepse është i dështum. është i dështum. Edhe të forson do të një prej tërgjime që ka ndodhë në Amerikë, ka qenë do të një organizat, e cila do të ka pas një numër të matë të punëtorëve. Edhe punën që kanë bërë do të punëtorët me zezë, me punë serioze, është në ngëri do të bugjeti, gjësisht ka pas të hyre do të marrë mense. Edhe punëtorë do të të bohën, e shohi që do të ka do të begati, ka pas sukses do të biznesi i tyreve, dhe e formoj do të një kërkes për t'ja dërguar do të shefit. Dhe kërkes është që për dërjesa do të është ngërit, për është ngërit bugjeti, ka të hyrët të botëshme do të mira, atëherë do të me ngërit do të rogët. I më do të kë punëtor, që si është kë shef, si që ka do të fatkesisht do të shumë që është egoist, në për të pimin e fjarës, s'ka dëshirë për të fituar mirë, për nuk ka dëshirë për të fituar do tjerët. Edhe i refuzon me jo të madhe. Tash, punëtor e marrë një vendim shumë. Dhe e marrë do të vendimit që të gjithë ta punët me i krymë njërë zyrtare, që është kanë punu do të merët, vetëm një gjë mësë me bo, mos me busqesh. Mos me busqesh, me pushtërit, ma ta me plerësët. Edhe në javën e parë, e kanë praktiku, në javën e parë ka pas 60% të ulljes. I pas që kënë vëdo,
Për shkak të mos besimit, thotë do të njeriu do besimi është vërtyti më I lartë I besimtarit, sepse kështu ka qenë do tek pejgamberët. Mirë po do të edhe në aspektin material do të luajë rol besimi tek njeriu. Ajo që kërkohet prej nesh është që besimi të jetë do të burimin të ketë sëmë, sepse do të kemi besimi që është e vërtet në të hake dhe të kemi, dhe ajo është I cili e bën njeriu për të besimshëm dhe për të shajtur. Mirë po do të fatkeqësia është kur njeriu do të I ushtron buzët e tij, fytyrën e tij, që të besosh kurse zemra është e kundërta, s'ka dyshim se kjo është besimi që e urren Zoti I Madhreshëm, kurse besimin e çiltër, besimin e sinqert, Zoti I Madhreshëm e shpërblen edhe në këtë botë, por edhe në botën tjetër, e ke mundësinë nëse Zoti s'ka dhënë të pasurinë, që pas që mos do të ta jepësh do një euro, ke mundësi që për ta përshëndetësh tash do Zoti ta pranojë të mos në çmos, edhe I besosh sot ata do të lëmosh. Kështu që shfrytëzon dhe Islami është ai është sistem I cili nuk ka lënë dot asnjë orë të jetës së njeriu pa e mbushur edhe në mënyrën më të mirë të mundshme. Sot I mëdhesh më bëf për atyre që jemi me moralin e të çet pejgamberëve, dhe punës pejgamberëve Muhammedit alayhi salam, të cilën do të e praktikojmë do të besojmë të kundërtën, jemi do të në dyshim në ndjevasia, zilia dhe kompleksit edhe kompleksit që kanë mundësi do të me veset që kanë mundësi do të me godit njeri unë. Akhiru da'wan, alhamdulillahi, rabbil alamin.